ka hedhur kritika ndaj nënkryetarit të kësaj partie Pal Lekaj, gjithashtu edhe ai është munduar duke ai në mënyrë pak më të but është përgjigjur, megjithatë kjo ka hedhur kritika të shumta kinse siç pretendon, do thot ministria, ish ministria Haradinaj, më falni, se Pal Lekaj është akuzon ato se mund të jetë edhe një kriminal, ndoshta mund ta quaj, pasi që ai e ka uzurpuar gjithë Gjakovën dhe Dugagjinin dhe çfarë thot ai duhet të bëhet, kështu që ati i pengojnë personat të cilët janë të dishëm dhe që mund t'ja zënë ndoshta edhe vendin aty në të ardhmen. Lërta, duke qenë se jemi pikërisht tek pretendimet e ish-ministres jashtme, ajo ka folur në fakt edhe për një formë shantazhi apo jo? A e ka theksuar konkretisht se për çfarë shantazhi bëhet fjalë? Jo, nuk e ka përmendur konkretisht, por ka aluduar, si që përmenda edhe më herët, gjithmonë te nënkryetari i partisë, te nënkryetari Pal Lekaj, madje kanë filluar thumbimet në rrjetet sociale edhe nga bashkëshorti i Haradinajt, Meliza Haradinajt, si dhe nga vetë Meliza, me që të dy kanë hedhur kritika të shumta te ai. Kjo është vënë pa pikërisht, do thotë pas dorëheqjes së saj, sepse më parë nuk është vërejtur që mund të ketë këso lloj paknaqësish, më falni, edhe brenda Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Dihet tash në bazë të sistemit zgjedhor këtu, komisionerët kur janë duke i numëruar votat, zakonisht komisionerët e partive të tjera, secili komisioner i ruan votat e ti dhe mundësit për të vjedhur nga një parti të një tjetër votat, janë te për të vogla po thuaj se zero, ndërsa te kandidatët është mundësia më e madhe me që vetëm komisionerët e AK merren me votat e deputetëve, ku numërohen votat e deputetëve pastaj, dhe kështu mundësit janë të mëdhaja. Këto janë përmendur mundësit për vjedhje të votave, mund ta quaj ashtu, nga një kandidat e tjetër janë përmendur, që shkoi më parë dhe janë shprehur pakënaqësi, por kësaj radhe ka pasur edhe video incizime, ku janë hedhur dyshime më të bazuara dhe pasri numërimit të votave është vërtetuar që me të vërtet zonja Haradinaj ka shumë më pak vota se sa që i kishte në certifikimin e rezultateve. Me gjithat, prokuroria është duke u marrë me këto dhe me këto dyshime nuk mund të themi asgjë ende pa pas në do një vendim të gjykatës. Këto janë paka shumë paknaqësi që janë përmendur shumë kohë më parë nga kandidat. Por tash mbetet të shihet në të ardhmen nëse mund të ndryshojë diçka që ti evitojnë edhe këto parë.